Me rastin e festës së Pashkës në Kishën Ortodokse zhvilluan vizita dhe përfaqësuesit e besimeve fetare në Shkodër. Në fjalën e tyre, përfaqësuesit e komuniteteve fetare uruan besimtarët ortodoks për më shumë paqe, harmoni dhe solidaritet në këtë ditë të shenjtë. Të nderuar, ashtu sikur e theksuam edhe brenda Mat Aleksandër Petanin, sot në këtë ditë kemi nevojë më tepër se asnjëherë që të jemi të bashkuar me njëri tjetrin, të përçojmë mesazhet e paqes, e harmonisë mes njëri tjetrit. Sot bota në përgjithësi ka nevojë për këto mesazhe, për mesazhe paqe dhe harmonie. Prandaj ne jemi një shembull si shqiptar për të gjithë botën, të cilët përçojmë këto mesazhe të harmonisë dhe respektit mes njëri tjetrit. Uroj që të kalojmë ditë të mira si popull, si qytet, si vendi joni. Dhe shpresoj që inshallah dita e nesme të jetë më e mirë se e sotmja dhe e sotmja të jetë më e mirë se e djeshmja. Dëshiroj të bëj urimet e mia e vëllezërve krishterë ortodoks me vetë fjala që Krishti ka thënë mbas vdekjes, paqe me ju. Besoj se sot më shumë se kur duhet kjo dhuratë e paqes, e shohim vetëm nëpër vendin e për botën. Por mos na gënjej fjala dhuratë, sikur është një dhuratë prej lartit, ne presim kështu në mënyrë pasive. Besoj se Pashkët me dhuratën e paqes është një festë e veçantë që nxit përgjithësi. Në fakt kjo festë, po sikur e zhveshim nga fjallori teologjik ose nga elementi krishterë fetare, shkon edhe për ata që nuk janë krishterë, për shembull. E mira për ne është Krishti që ka jetuar mirë, ka bërë mirë, e mira për ne njerëzit është aq e fuqishme sa që na jep neve vetë realizimi. E ku njeriu nuk bën mirë, nuk vepron mirë, vetëm dëshkohet dhe dështohet. Dhe aq e mirë është sa që as vdekja nuk e mban. Kjo është kuptimi, përkthimi tjetër i ngjaljes.